Tu bjem dakord. Jemi dakord me kaq? Jo. Atëherë. Nuk bjem gjithë dakord. Pastaj filozofin? Se Bushati tha nuk kanë, nuk kanë. Jo, Bushati nuk tha që ato nuk janë fajtor. Bushati tha janë fajtor dhe viktimë në të njëjtën kohë. Dhe në një farë mënyrë shkoi dhe unë tek ajo teza. Patjetër. Ja ta them unë. Si e mendoj unë dhe si e shikoj unë. Tani, patjetër. Do të një pyetje para se të vazhdosh? Po patjetër. Unë kam mundësi të vjedh? Të bëj të vëgjoba me punën që bëj, të marr parë dhe të flas. Ka një pyetje. Patjetër, patjetër. E bëj unë këtë gjë? Jo. Pse nuk janë viktimën? Nuk e besoj që e bën. Jo, pse nuk janë viktimë? Po pra nuk e bën pra. Atëre. Pra duro. Atëre pse nuk e bën? Tani po e di po të parapri. Pra edhe un mund të marr parë dhe të hedh teza, prit. Dhe të hedh teza që shërbej një parti politike, një politikan, një kriminali. Dhe un mund të them që e di pse e bëj un. Se janë viktimë se sistemi më detyron. Jo, jo, s'është ajo. Jo, prit. Sepse un shikoj të tjerët që e bëjnë pse mos e bëj dhe un, sepse sistemi më detyron se un mbietoj dot. Pra edhe un mund ta bëj viktimën, them më detyron sistemi. Por un bëj zgjedhje personale që nuk e bëj. Megjithëse gjithë sistemi e bën. Tani ti më lejon mua që un të vjedh të vëgjoba këtu dhe të akuzoj sistemin dhe them jam viktimë. Jo, s'është ajo. Pyetje, pyetje. Jam viktimë e sistemit. Un do vjedh dhe jam viktimë, un jam i papajtur. Jam viktimë e sistemit. Askush. Si? Un e para po e nis. Të gjithë ato emra që janë në listë edhe të tjerë mbase që nuk janë zbuluar, nuk tha njëri që nuk janë fajtor. Përkundrazi, nëse provohet që me ndërgjegje nga përshka kryshfetje, tira me radhë, kanë përgjysmuar apo kanë hequr ilaçe nga kimioterapia dhe për pasoj kanë shkaktuar vdekjen e pacientëve, nuk duhet hetohen për shpërdorim detyre se jamin, po duhet hetohen për korrupsion dhe vrasje me paramendim. Okay. Dhe si grup i strukturuar kriminal. Okay. Po dua të shkoj pak për te. Dëgjoj, njëri nga mjekët e ka ngritur këtë historinë e pajisjes që lëshon rrezatim. Nuk ka rëndësi çfarë emri ka kobalt brakoterapis, po i hyj këtij diskutimi fare. Njëri nga mjekët e ka ngritur këtë çështje dhe ka reaguar për një kohë shumë të gjatë. E di çka ndodhur me të zotë? Asgjë. Ka të ndorheqe, iku nga puna. Okay. Dhe dikush... Pra, iku nga puna. Ky është problemi. Çka do të thotë që departamenti i mbrojtjes ka rrezatuar dhe mjeteve të monitorimit. Edhe ato individ të cilët kanë reaguar për çështje të caktuara, do doli një njeri automatikisht në vërtet. Do vi. Kjo është një shoqëri e kalbur e gjitha, ju po më tregoni prallla me mbretër mua. Do doli, nuk reagon sepse është ajdut vet vet qeveritari, vet ministri. Po pra sistem, është sistem e gjitha. Unë nuk reagoj në e parë. A do të thotë tani ti do më tregosh mua që një mjek ka dalë dhe ka bërë një gjë të madhe Shqipërisë. Asgjë. Nuk i bën. Urdhëro zonjë. Atëherë. Po pra. Tani ka një gjë. Ne po shkërdhim bisedën. Ta mbaroj se unë ju dëgjova. A do të ishte Edmondi Alketa dhe ca të tjerë në sistem nëse do të kishte një audit dhe të kontrollonte se si është referuar një pacient dhe si ka ikur nga struktura shtetërore në strukturë private? Unë mendoj që jo. Nuk do të kishte. Të lutem pra, po se këto, këtu fillon. Po shiko, një sekondë. Si po ngatroj? Çfarë po ngatroj? Po dëgjoj. Tani e them dëgjoj thamë diçka. Ti po ngatron politikat publike me drejtësinë penale. Jo, prit një sekondë, sekondë. S'është fare politikë. Një sekondë, një sekondë. Kush e tha përgjegjësinë penale? Le të mbaj përgjegjësinë për atë që ka bë. Le të mbaj përgjegjësinë. Mbaro dhe do flasun. Dhe unë i dhash të gjitha argumenta që ato mjekët dyshohen se kanë kryer. Dhe patjetër brenda sistemit se amin, ka mjek të cilët kanë bërë vërtet biznes me vdekjen, po ka dhe mjek të tjerë të cilët po nuk e kemi për këtë emisionin pra. Dhe ndeshmëri kanë bërë. Po nuk dua të. Nuk e kemi për doktor Ali Mehmetin në emisionin. Që nuk vjedh. Një sekond. Dhe nuk bën pazar me vdekjen. Ky është një grup i strukturuar kriminal, i cili ka vrarë njerëz brenda onkologjiku, i cili ka bërë pazar me ilaçe, me barna, me medikamente quaj si të duash. Po nga ana tjetër, ky grupi këtu, apo shumë grupi me të tjera, kanë vepruar nën syrin e autoritetet dhe asë kusë ka raguar. Në momentin që ti thua ka fajnë sistemi, nuk thash vetëm sistemi, janë të alternuar. E kuptova, pra e kuptova. Bashk fajtorët, bashk vujtës, e ka thënë Sali Berisha në Thenjishin për justifikuar që zdo mere me krimit e komunizmit. Do t'i falim, se kemi qënë gjithë bashk fajtorët dhe bashk vujtës. Tani, në momentin që ti... Kisha një sërras klasën. Do për të themë unë, pra ku ka lindu kjo tezë. Tani, kur ti thua e ka fajnë sistemi, i bie që drejtësinë penale ta shkrim Shqipëri. Të heqim kodin e procedurës penale, të heqim drejtësinë dhe themi, e ka faj sistemi. Vjedh Hasani, nuk ka problem se ka faj sistemi. Vjedh Monika, s'ka problem se ka faj sistemi. Vret Genci, s'ka problem se ka faj sistemi. Vret Manushaqa, jo se ka faj Edi Rama, jo. Përgjegjësia penale është individuale. Krimin e bën individi. Dhe nuk individi kur nuk mund të justifikohet në emër sistemi se ka bërë një krim. Prit. Nazizmi e zgjidhi të problem. Nazistët u dënuan si individ. Nuk u justifikua njëri që më detyronte Hitleri dhe ishte sistemi.
Edhe kur janë mbajtur përgjegjësia për krimet e komunizmit, kanë mbajtur përgjegjësi individ. Nuk janë sikuar prit. Prit para 1 sekondë, prit. Po them që këtu janë vetëm një hap. Ore, është tezë. Teza jote është tezë e rrezikshme, se justifikon vjedhjen. Po jo pra jo. Po jo pra jo. Jo more se jamin. Unë po them që këta mjekët duhet hetohen, por nuk janë këta. Një sekondë. Sekondë. Jo, mi kë, kështu qëndro. Kaq. Kaq diversive në botë. Mendoni që janë vetëm këta mjek përgjegjës sylli. Është gjithë më shumë janë lart. Këtu mbaron. Për shembull sot ministria thot mund të thotë shëndetësisë. Thotë zoti Velia. Zonj. Zoti Velia. Zonj. Ministria e shëndetësisë sot nuk duhet të dilte në parlament fare për interpelancë, por duhet të kishte dhënë dorëqen. Zoti Velia. Jo për këtë, jo për fetusin. Për këtë onkologjikun. Ore, jo për fetusin. Ca ministra të tjerë. Jo për fetusin që bërtiste njeriu i opozitës. Rroft fetusi. Poshtë fetusi. Jo zonjë, të dilte për këtë problem. Ku ka vdekur njerëz? Po pra po. Ku janë marrë qafë? Po, dhe ajo ministre s'do të dilte atje. Por njeriu në vend që të dilte atje dhe ti thoshte, zbrit poshtë dhe ik, për këtë arsye, po rezitonte vjesh për fetusin. Ushat me si jaminin, sepse keni. Do të themë vonë. Do thuash prova gjëra tani, jo analizë. Edhe zoti Velia mund thotë janë viktime Edi Ramës. Okej. Më falni se janë viktime Edi Ramës. Edhe zoti Tahiri mund thotë më falni se janë viktime Edi Ramës. Se të gjithë mund të thotë. Pra, diskutimi i sistemit bëhet në analizën e politikave publike, nuk është ky momenti. Po, sa të ketë qeveri, ka gjithmonë një hapësirë për të. Ju vërtet besoni që janë vetëm këta përgjegjës? Si? Ju vërtet besoni që janë vetëm këta mjet përgjegjës? Për dhënien e dozave, për dhënien e dozave kriminale, për marrjen e kalon në ilaçeve dhe shitjet. Atëre, përgjegjësit kryesor që të ata ndajmë këta. Ata janë. Ta ndajmë. Përgjegjësit kryesor janë këta. Ata janë një. Sigronin dy, lutem. Sigronin dy. Kush mund? Përgjegjësit kryesor, ja ti shikosh. Përgjegjësit kryesor. Vim dhe ke sistemin. Ju hitin në midis një material të tillë për diskutim. Pasi dyshim këtu ka të tjera interesa dhe qëllime, sponsor të ndryshëm. Këtu në një anë që nërin grupet që dëshrojnë të akthejnë vëndën një treg në tërkomtarë të rusesh dhe fetusesh, gjë që është qarësish e shprejur në materialin të uaj. Ju atje përcaktoni qarësish me të udikën kontraktualit të procesit dhe nuk shë bërtet e qëtatë, si dhe gamën e përfituzve të metodës se u të rusit me qëraqe për dërinë rusit termë, për shqiptarë dhe të huaj këta. Dhe në fakt, dëshrojt ju të rejtë vëmëndjen, se kylloj trafikish organesh, uterusit dhe fëmijës, është dhe fëmija brënda, si t'il është, por realizohet ilegalisht në pëtin tonë, në hundën tuaj, dhe ju doni ta legalizoni atë tashmë. Ishte një, dhe më thënë, edhe opozita nuk është, edhe opozita i ndanë gjerat, doktor, i ndanë gjerat në mënyrë çuditshme. Meret me dy gjera, për shembull, për nga këto, se unë jam marrë gjerësish me këto tendrat e shëndetësisë. Kur preket njëri emër i njohur, nuk po them emra tani konkret unë, një emër i njohur që është shëndetësia, që është afër opozitës, nuk hyn. Kur preket emri tjetër, hyn vetëm në një ose në dy prej tyre. Bën diferencimin e vet dhe është një gjë që e kanë bërë për 30 vjet dhe sigurisht ne jemi okay të gjithë këtu që këtë e kanë ndërtuar këtë sistem që kemi ne, e kanë ndërtuar ata që na kanë qeverisur. Këta që janë tani që e kanë bërë baltë, koke këmb dhe po të gjithë këta që kanë qenë, pa asnjë dyshim, s'vëm, nuk është ky thelbi i diskutimit për sot, por zotria këmbgul që edhe mjeku ka urdhën e Hipokratit. Ai kërkon para për në Maldive.